Përshëndetje nderuar shikues në lajmet e mesditës në Top Channel. Parlamenti pritet miratojë projekt rezolutën për mbështetjen e fillimit bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Punimet e seancës plenare sot po i ndjej gazetaria e politikës në Top Channel Elda Menga. Elda, përshëndetje. Çfarë parashikon projekt rezoluta dhe ka pasur kundërshtim nga deputetët? Projekti rezoluta parashikon që Kuvendi i Shqipërisë të kërkojë Këshillit Evropian hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Pikërisht për këtë projekt rezolut po zhvillohet edhe debati në seancën plenare të Parlamentit. Paraprakisht, kjo projekt rezolut ka marrë miratimin e Komisionit e Integrimit Evropian, edhe pse ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati kishte disa amendamente dhe një pjesë e tyre nuk janë miratuar. Dy kryesorët prej këtyre amendamenteve kishin të bënin me afate të mirë përcaktuara ndaj qeverisë për hapjen e negociatave. Ndërkohë ardhi për herë të parë nga nisja e seancave plenare për këtë sesion vjeshtor, kryeministri Edi Rama në këto momente ka marrë fjalën ku po flet edhe për situatën e cila na pret vetëm pak javë nga vendimi i Bashkimit i Këshillit Evropian. Unë juftoj të ndjekim edhe një pjesë nga fjala e kryeministrit që po mban në këto momente. Komisioni, apo ata të jenë në gjendje që të vinë në komision, pa pritur që t'i Damian Gjiknuri, për çfarë? Për të ulur tryez me Këshillin Evropian ta harroni. Ju ta harroni dhe ata. Nëse jeni patriot dhe nëse vërtet e keni të ndarë Europën nga qeveria socialiste, duhet urgjent bashkarisht të bëjmë reformën si fazë të parë. Jo të mbyllim Komisionin e Reformës, po të ulemi dhe të marrim një nga një. Kush janë komandimet e OSBE-dit? 1, 2, 3, 4, 5. Ato s'kan nevojë. As të diskutojmë ne, as të bëjmë vesh ne, as të dëgjoj se çfarë mendon ti, as të dëgjoj çfarë mendoj unë. Ato janë e zeza mbi të bardhë, mbehen dhe futen në ligj. Dhe me atë vepër i thuhet Gjermanisë Mike që është avokate e çelës negociatave sot, ne i kemi plotësuar dy ato. Dhe pastaj vazhdojmë, flasim për sistemin. Flasim për votën e emigrantëve që me qëra fjala, më mirë është bini dakord, se dhe e bëjmë edhe pa ju. Edhe pa ju dhe e bëjmë. Se po them ju që jeni këtu. Ata që s'janë këtu, që thonë hap krahun, unë nuk kam parë. Nuk kam parë. Kjo është pasaj që të them, se unë vetë s'diti jap makinës. Kjo dihet. Po, ti thot një këmsor që rike i afikut, një makine, hap krahun, që krahun, ku ta hapë? Ku? Ta kemi dhënë planin, zbatoje. Me qëfar dekreti hynor e ke marrë ti drejtën që të nëqosh mua planin, ku shqetire, kë përfaqëson? Ata që përfaqëson i ke lërë rrugë bashkë me vetën. Me gjithatë, ata janë të mirëpritur, në çdo moment, unë e kam thënë dhe përsërisë. Unë ju kam gjithë dhe i soj. Juve këtu dhe ata atje, madje, për ata kam pak më shumë dhimbje dhe kujdes se janë një halë më të madh. Juve s'jeni në halë të madh, ju keni halë në Europës. Po, zotëria tje ka halë në monarkisë. Pa tjetër. Po janë halë luksoze, në krahasim me halë në tyre. Kështu që halët tuaj luksoze mbajnë... Dhe ishte kjo një pjesë e fjalës kryeministrit Edi Rama në Parlamentin e Shqipërisë në seancën plenare që po vazhdon punimet edhe në këto momente, ku ai ka shpjeguar kushtet që Gjermania ka vënë Shqipërisë për hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Live jemi gjithashtu edhe me gazetaren ton Elda Menga.
Elda, kjo nuk është pika e vetme e rendit të ditës sot në parlament. Deputetët pritet miratojnë edhe zgjatjen e afatit komisionit hetimor parlamentar për presidentin Meta. Sa pritet shtohet puna e këtij komisioni dhe pse? Ky komision pritej ardhi që të mbyllte dhe të finalizonte punën e tij me datë 8 tetor, por për shkak se pritet edhe vendimi final I Komisionit të Venecias, ku vendi I Shqipërisë ka vendosur të shtyjë punimet e këtij komisioni me 2 muaj, pra në 8 dhjetor të kemi edhe fjalën e fundit dhe përfundimin e hetimeve nga Komisioni Hetimor Parlamentar. Ndërkohë nga ana tjetër, presidenca ka njoftuar jo zyrtarisht gazetarët që presidenti I Republikës pritet të japë qëndrimet e tij lidhur me raportin paraprak të Komisionit të Venecias ditën e nesërme, po ashtu edhe pyetjet që kreu I shtetit do I drejtojë antarëve të Komisionit të Venecias. Elda Menga, të falenderoj për informacionet e drejt për drejta nga Parlamenti I Shqipërisë. Bundestagu I vendosi Shqipërisë nënt kushte për në politikën gjermane ka politikan që mbështesin idenë se Shqipëria I ka plotësuar kriteret e kërkuara. Ai është ministri gjerman për Europën në qeverinë e kancelares Merkel. Michael Ruth thotë se edhe opozita shqiptare është përgjegjëse dhe duhet mbajë qëndrim konstruktiv dhe të mos vendos bllokada. Ministri Gjerman I Europës Michael Roth tha për Deutsche Welle se kushtet për negociatat e Shqipërisë nuk I formulon Bundestagu, por Komisioni Evropian, dhe se vendi ynë nuk do të ketë antarësim të klasit të dytë. Ministri përmendi ndërkohë dhe pengesat që kanë mbetur për të kapërcyer nga ky moment. Ne kemi nevojë për unanimitet në Këshillin Evropian. Të dy vendet kanë bërë përparime të jashtëzakonshme. Nga këndvështrimi ynë, kushtet janë përmbushur që të fillojnë negociatat e pranimit. Por natyrisht ka ende shumë për të bërë në drejtim të sundimit të ligjit pavarësisht së gjyqësorit. Edhe çështja e pajtimit në rajon është ende sprov, jo vetëm për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, por edhe për pjesën tjetër të Ballkanit perëndimor. Roth shtoi megjithatë se është më optimist se përpara 6 muajsh, por ai tha se shumë vende anëtare të BE-s janë të zhgënjyera. Nuk po ecet përpara as në aspektin social dhe as në aspektin ekonomik. Sukseset sociale dhe ekonomike mungojnë, u shpreh ai duke u referuar rajonit. Sa për kushtet e vendosura Shqipërisë, Roth tha se së pari Bundestagu nuk mund të formulojë të tilla. Kushtëzimi vjen nga Komisioni BE pas konsultimit me të gjitha shtetet anëtare dhe nuk mund të ketë rregulla speciale. Por nga këndvështrimi I Bundestagut janë me rëndësi si kompletimi me numrin e duhur të gjyqtarëve e gjykatave më të larta, ashtu edhe ligji I ri zgjedhor. Reforma zgjedhore ka kohë që është në diskutim. Këtu ka përgjegjësi jo vetëm qeveria, por natyrisht edhe opozita. Dhe opozita tani duhet të hapet dhe të ketë një qëndrim konstruktiv. Ajo nuk duhet të vërë bllokada. Mua më ka konfirmuar qeveria shqiptare se do ta konsultoj draftin e saj me OSBE Odirin dhe në këndvështrimin tim, në këtë mënyrë do të sigurohet plotësimi I kushtit I cili kërkon që ligji zgjedhor të marrë parasysh edhe kërkesat e OSBE-s. Pjesa tjetër është në dorë të deputetëve, shtoi Roth. Një pasagjere humbi jetën në një aksident që ndodhi këtë mëngjes në aksin rrugor Librash-Qafthan. Në vendin e njohur si kthesa e gomave një mjet trailer me drejtues nga Durrësi humbi kontrollin si pasojë e lagështirës dhe goditi një autobus me udhëtar. Një 82 vjeçare që udhëtonte në autobus ndroi jetë, ndërsa 2 pasagerë të tjerë u lënduan lehtë. Vrasja e një 34 vjeçari tronditi mirëditën, por policia ende nuk ka të qartë dinamikën e ngjarjes. Trupi I pajeti I Erizefit u gjet pak metra larg rrugës së kombit dhe dyshohet se është ekzekutuar për gjakmarrje. Ai mendohet se është vrarë në një vend tjetër dhe është hedhur më tej, ku dhe u gjet nga banorët e zonës. Vrasja e një 34 vjeçari, trupi I pajetit të cilit u gjet pak metra larg rrugës së kombit Mërkurën, vazhdon të mbulohet nga misteri. Ajo që mbetet e dyshimte edhe për policinë e Lezhës është fakti nëse Erizefi është ekzekutuar në ndonjë vend tjetër dhe më pas është lënë në Zallxhuxh nga autorët, apo është marrë peng dhe më pas është vrarë në mirëditë. Kanë qenë banorët e zonës ata të cilët e kanë gjetur rastësisht trupin e ekzekutuar të Erizefit. Kjo lë për dyshuar edhe për kohën dhe ditën kur mund të jetë kryer vrasja. Dyshimet e para janë që Erizefi të jetë vrarë për gjakmarrje pasi vllai I tij 6 muaj më parë ka kryer një vrasje në Durrës. Policia ka shoqëruar disa persona që mund të kenë ndjeni për ngjarjen. Rreshjet e shiut shpëtuan disa banesa që u rrezikuan nga flakët mbrëm në Orikum. 2 vatra zjarri rrezikuan jo vetëm shtëpitë, por edhe 10 rrënj ullinj. Era e fortë përhapi flakët derisa rashi. 2 zjarre të ndryshme ranë mbrëmjen e së mërkurës në Orikum.
Një vatër në kodrat e qytetit dhe një pranë fshatrave Risili dhe Sherisht rrezikuan deri në fillimin e shiut, që erdhi në ndihmë përpjekjeve të dëshpëruara të zjarfikësve dhe vetë banorëve. Në Orikum u rrezikuan 3 banesa, pranë të cilave u afruan me shpejtësi flakët të fuqizuara nga era e fortë, ndërsa pranë fshatrave dëmet janë të mëdha në sipërfaqet me ullinj, ku në një përllogaritje paraprake duket se janë mbi 500 të rënjë të djegura. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Pas realizimit të sondazhit kombëtar të studentëve në periudhën prill-maj, një pyetësor që shërbeu si instrument matës mbi opinionet e studentëve për institucionet e arsimit të lartë, të fillim tetori kanë dalë rezultatet e tij. Le të pyesim për më shumë gazetaren Kristi Gongo se çfarë mendojnë studentët për universitetet. Kristi, përshëndetje, cili është rezultati i këtij sondazhi? Ardit, përshëndes. Në fakt duhet thënë se sondazhi kombëtar i studentëve lindi si rrjedhoje protestës së një grupi studentës që më pas u shtri përpara Ministrisë së Arsimit, ku ata kërkonin të evidentonin disa prej problematikave. Pikërisht u pa e nevojshme realizimi nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë të një pyetësori që evidenton problematikat dhe shqetësimet që kanë studentët. Çka është interesante nga rezultatet që kanë dalë nga sondazhi kombëtar i studentëve është pikërisht se studentët më të pakënaqur duket se janë ata të kryeqytetit. Në Tiranë janë universitetet si Universiteti i Mjekësisë, Universiteti i Tiranës me 6 fakultete si Fakulteti i Drejtësisë, Fakulteti i Ekonomisë, i Shkencave të Natyrës, i Gjuhëve të Huaja apo i Histori Filologjisë dhe gjithashtu edhe Universiteti Politeknik i Tiranës ka përqindjen më të lartë të studentëve të pakënaqur. Gjithashtu mund të themi që rreth 52% të studentëve që janë pyetur në pyetësor në sondazhin kombëtar të studentëve janë të pakënaqur dhe shprehen se asnjë prej universiteteve nuk plotëson pritshmëritë që ata kanë. Por për më tepër, ne jemi këtu me drejtuesin e agjencisë që ka realizuar sondazhin, me zotin Elvin Gjevorin. Përshëndetje. A mund të na thoni se ku është fokusuar më shumë dhe cilat kanë qenë pyetjet që u janë bërë studentëve? Përshëndetje dhe faleminderit për mundësinë që të komunikojmë me publikun. Sondazhi kombëtar i studentëve është fokusuar në 6 fusha kryesore: në organizimin e institucioneve dhe transparencën, në burimet për mësimdhënien, në mësimdhënien dhe vlerësimin, në mbështetjen ndaj studentëve, në kërkimin shkencor e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto pyetje kanë patur si qëllim që ne të krijonim një panoramë të plotë për mendimin e studentëve për eksperiencën e tyre arsimore. Kjo është hera parë që ka ndodhur në Shqipëri dhe është pjesë e kërkesave ligjore. Pjesëmarrja ka qenë shumë e lartë, shumë e kënaqshme për neve, sidomos në institucionet publike të arsimit të lartë, rreth 25% e studentëve që i ka shkuar sondazhi. Në themel, pikat kryesore që dalin nga sondazhi është që studentët janë relativisht të kënaqur me pedagogët dhe me metodat e mësimdhënies dhe janë relativisht të pakënaqur me mbështetjen që marrin nga institucionet e tyre. Dhe mesazhi thelbësor që vjen nga kjo është që zgjidhja qëndron brenda universiteteve. Po si ka mundësi që Universiteti i Tiranës shfaq me studentët më të pakënaqur? Në tërësi, universitetet e bazuara në Tiranë marrin edhe studentët me mesataren më të lartë hyrje nga matura shtetërore. Dhe këta student kanë edhe një standard më të lartë pritshmërie nga universitetet e tyre. Dhe deri dikush e pritshme që studentët të cilët duan të bëjnë më mirë, duan të ecin më lart, të kenë edhe kërkesa më shumë dhe si rrjedhoj të jenë më shumë të pakënaqur. Dhe ky është mesazhi kryesor që i shkon studentëve, sidomos institucioneve të arsimit të lartë, që studentët kanë një sër pritshmërish që nuk po përmbushen. Dhe është detyra e universiteteve që në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, bashkëpunim me agjencinë që drejtoj unë, të marrin masat dhe të fillojnë punën për përmbushjen e këtyre pritshmërive që nuk janë përmbushur. Dhe pritet që të kemi në fakt një ndryshim në 14 tetor që nis edhe viti i ri akademik. Ardi, linja për ju. Faleminderit Kristit Gongo me të dhënat më të fundit të sondazhit për universitetet. Kërkesat e studentëve për shtëpi me qira kanë rritur çmimet në periferi. Duket se zgjedhja e studentëve për të shkuar larg në kërkim të një çmimi më të ulët ka sjellë efektin e kundërt.
Më 14 tetor nis viti i ri akademik, e ndërkohë studentët që vinë nga rrethet për studimet e larta në Tiranë hasin vështirësi në gjetjen e shtëpive me qira. Për studentët e përballueshme, mendoj se janë shumë shtrejta. Mendoj se janë shumë të larta dhe të papërballueshme nga studentët paktën. Në cilat zona i preferoni më shumë? Do ishte mirë afër shkollave, por gjithmonë shohim atje ku çmimi është akoma më i arsyeshëm edhe normalisht nëpërmjet aboneve mund të vim. Te pallatet e reja, me thënë drejtën, është goxha shtrenjtë për ne që jemi studenta. Në periferi të Tiranës, qiraja është më e lirë, ndërsa te Astiri, te Myslimshyri, qirat janë më të shtrenjta. Mundohemi që gjejmë sa më shumë goca që të ndajmë qiran. Konsulentja imobiliare Dorentina Kraba shpjegon se për shkak të kërkesës së lartë të studentëve në disa zona larg qendrës së kryeqytetit, shtëpit me qira këtë vit kanë pasur rritje çmimesh. Zona e Zberishtit, Astirit, janë videosuar dhe pronarët këtë vit, duke qenë që ka pasur shumë kërkesa nga vjet dhe ka pësuar një rritje të çmimit. Si Astiri kemi pjesën e Don Boscos, që janë çmime mesatare, por që janë rritje, domethënë kanë qenë zona që më përpara nuk kërkoheshin, po tani vitet e fundit kanë një kërkesë shumë të madhe. Ndërsa afër Tiranës, çmimet e shtëpive kanë pësuar një rritje të lehtë, por në përgjithësi nuk kanë ndryshuar. Pak mbi mesatare është pjesa e komunës së Parisit, është Pazari i Ri, është Myslimshyri, Rruga Elbasanit, që janë zona që janë afër qendrës, që nuk kanë ndryshuar shumë, me një diferencë shumë të vogël. Nga 350 euro në 360 euro, 80 euro, flasë për 1 plus nisha, 2 plus nisha, varet edhe nga rrjedhimi që kanë bërë ambientit. Nenad Rashić, një kandidat për kryeministër nga radhët e serbëve që jetojnë në Kosovë, shpreson se pakicat e bashkombasve të tij do të shërbejnë një ditë si urlitëse mes dy popujve. Fushata e tij në fakt ka zemëruar jo pa pasoja Beogradin. Alberta Ashani. Një koalicion serb që po merr pjesë në zgjedhjet e 6 tetorit ka vendosur të veprojë ndryshe nga pjesa tjetër e serbëve. Fjala është për koalicionin Sloboda, që në këtë fushat po kërkon përfshirjen e serbëve në delegacionin e Kosovës, që do të marrë pjesë në bisedimet me palën serbe. Në intervistën e dhënë për Top Channel, kandidati për kryeministër Nenad Rashić ka thënë se serbët mund të jenë urlitëse për arritjen e një marrëveshjeje, e cila do të sillte pajtimin e dy popujve. Ju keni bised, por pa serbët e Kosovës. Ashtë kjo normali që të keni bised, por pa u pas paljen e cila dëmtohet, ose do të ndihet ajo palj mas mirti për mëveshjet e cilat mund të bëhet, janë bërë ose do të bëhet. Rashić thot se koalicioni Sloboda ka përkrajen më të madhe tek komunat me shumicë serbe në pjesën jugore të Kosovës, ndërsa në veri nuk kanë mbajtur fare tubime elektorale për shkak të rrezikut. Të këtij monstrumit politik që quhet lista serbe. Me gjithë raportimet për kërcënime, Rashić tregon se institucionet e sigurisë kanë reaguar një muaj pas ankesës. Policia, fatkesisht, unë e di që kolegët e mi po ashtu, zotri Petru i zotri Ljeblanović, kanë dërguar do rast edhe para meje, do thot para gati një muaj. Tek dje kanë qenë të ftuar dëshmitarë sa i përket deklaratave. Është zhnjuese sa pa eficiente është, nuk e di te kujt është rasti, për si dhe qoftë, po mdoke se janë shumë gadalshme, po shikojnë rastet. Të drejtë vote nga komuniteti serb ka 117.000 persona. Koalicioni Sloboda, që në Shqipi bie liria, është duke kandiduar kundër partisë Lista Serbe, e cila ka mbështetjen e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Ndërkohë Prishtina vazhdon të ndalojë hyrjen e zyrtarëve serb për fushat në Kosovë. Ministria e Jashtme e Kosovës vendosi të ndalojë hyrjen zyrtarëve serb nga Beogradi për të bërë fushat për partitë serbe. Argumenti këshilltarit të ministrit të jashtëm në detyrë, Jetlir Zybera, ishte shumë i qartë. Zgjedhjet e 6 tetorit janë zgjedhjet e Republikës së Kosovës dhe të qytetarëve të saj. Dhe vendimi i Kosovës është marrë pas kërcënimeve që po i bëhen komunitetit serb atje nga ana e Beogradit zyrtar, u shpreh ai. Zyrtarët e Beogradit nuk mund dhe nuk do të lejohen të bëjnë fushat elektorale në zgjedhjet e Kosovës, e as nuk do të tolerohen kërcënimet. Beogradi e di realitetin në Kosovë dhe konform kësaj duhet të sillet, duke respektuar kushtetutën dhe ligjet e këtij vendi, ka qenë deklarata e Zyberajt. Qeveria serbe reagoi menjëherë pas këtij vendimi përmes zyrës së saj për Kosovën. Zëvendës drejtori i kësaj zyre, Damjan Jović, ishte edhe vetë në mesin e personave që do t'ju ndalohet hyrja. Në reagimin e zyrës në fjalë thuhet se Ministria e Jashtme e Kosovës
ka nxjerrë një ndalim i cili nuk mund të justifikohet me asnjë ligj apo marrëveshje në Bruksel, që t'ju parandaloj përfaqësuesve të qeverisë serbe të mbështesin popullin serb në Kosovë. Sot festohet Dita e Bashkimit Gjermanisë, pas pak ditësh do të jetë edhe përvjetori i 30 i rënies së murit Berlinit, një ngjarje historike që nuk bashkoi vetëm Republikën Federale dhe atë demokratike të Gjermanisë, por edhe lindjen me perëndimin. Më 3 tetor në ditën kombëtare të Gjermanisë apo ditën e unitetit, siç njihet ndryshe, mendimet shkojnë tek muri i Berlinit. Bariera që ndau fizikisht dhe psikologjikisht Berlinin për gati 3 dekada është kthyer në simbolin e patjetërsueshëm të ndarjes së vetë Gjermanisë, mungesës së lirisë në një regjim komunist, luftës së ftohtë dhe hendekut të thellë mes bllokut sovjetik e atij perëndimor kapitalist e demokratik. Ndërsa rënia e këtij muri afrohet 30 vjetorit të saj, Gjermania sot kremton ribashkimin në 1990-ën, kur Republika Federale e saj apo Gjermania Perëndimore dhe Republika Demokratike apo ajo lindore u bën prap një. E kështu për të parën herë që prej 1945-s pati sërish një shtet vetëm gjerman. Kjo është arsyeja pse kjo ditë kremtimesh nuk i referohet ribashkimit, por unitetit të vendit. Ribashkimi i dha gjermano-lindorëve mundësitë për të cilat as që kishin ndërruar. Megjithatë, rrugtimi nuk që i lehtë për të gjithë, sepse nënkuptonte një ndryshim rrënjësor të sistemit në rrafshin politik, ekonomik e social. Ribashkimi ka qenë dhe mbetet një proces në këtë vend e kërkon kohë, thot Deike Potzel, ambasadore e Gjermanisë në Irlandë. Në të gjithë vendin njerëzit do të kremtojnë ribashkimin e Gjermanisë lindore dhe asaj perëndimore. Gjysmë milion njerëz pritet të festojnë vetëm në Kiel, ku do të mbahen si vjet ceremonitë kombëtare në moton zyrtare Guximi bashkon. Kjo është edhe një arsye pse për Gjermaninë sot, siç thekson ambasadorja, një bashkim evropian i fuqishëm dhe në unitet të plotë mbetet përgjigja për shumë sfida që shtrihen përpara. Brexit po lë edhe pasoja shëndetësore të britanikët, një 30 vjeçar u dërgua në spital me çrregullime psiqike nga referendumi që solli vendimin për daljen nga Bashkimi Evropian. Brexiti prej vitesh po shkakton debate dhe probleme, këto të fundit madje edhe shëndetësore. Një burr në Britaninë e Madhe është diagnostikuar me një çrregullim psiqik që besohet se është edhe rasti i parë i shkaktuar nga referendumi i Brexitit. Pacienti rreth të 30-ve u dërguar në spital 3 javë pasi Britania e Madhe votoi për të dalë nga BE në 2016-ën dhe mësohet se kishte përjetuar zhgënjim paranojak, referues dhe të çuditshëm sipas një raporti të fundit të publikuar në revistën mjekësore britanike. Ai po ashtu ishte përpjekur të gërmonte në dyshemen e spitalit me duart e tij për të dalë që andej. Më vonë, ai ishte dërguar në një repart psikiatrik, ku i kishte thënë njerëzve se i vinte turp që ishte britanik. Pacienti që kishte përjetuar një eksperiencë të ngjashme, por jo kaq agresive 13 vite më parë në lidhje me stresin e shkaktuar nga puna, u diagnostikua me çrregullime psiqike akute të përkohshme ATPD dhe qëndroi për 2 javë në repartin psikiatrik, ku dhe mori qetësues. Ai e rimori veten plotësisht dhe u la të shkonte në shtëpi. Mjekët thanë se ndërsa ai ishte rasti i parë i ATPD-s shkaktuar nga Brexiti, ka patur edhe më herët një rast të ngjashëm të një episodi të shkurtër psiqik, shkaktuar nga stresi i zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me rastin e 70 vjetorit të vdekjes së Mitat Frashërit janë organizuar aktivitete nga Instituti i Studimeve Historike Lumos Skëndo, që mban edhe emrin e pendës shkrimtarit dhe aktivistit të madh të çështjes kombëtare. Në orën 9 janë kryer omazhe në kodrat e liçenit, ku prehen edhe eshtrat e tij. Kemi tani në lidhje direkte gazetaren Jetona Koçibelli, e cila do të na flasë më shumë. Jetona, përshëndetje, çfarë u organizua sot më konkretisht? Zoti Visi. Përshëndetje Ardi, në fakt jemi live nga një aktivitet i cili sapo ka përfunduar në lidhje me botimin e veprës së 4 të Mitat Frashërit. Bëhet fjalë për një botim i cili plotson kështu edhe 3 botime të mëparshme, ndërkohë që 5 dhe 6 do të vijojnë për të plotësuar numrin e plot të kolanës. Un kam këtu pranë meje drejtuesin e Institutit Lumos Skëndo, zotin Urand Butka, dhe le ta nisim menjëherë me çfarë përmban ky vëllim i 4, le të themi. Po, sot në ditën e 70 vjetorit të vdekjes së Mitat Frashit, Instituti Lumos Skëndo, përveç omazheve që organizoi tek busti i Mitat Frashit vendosur krahas vëllezërve Frashërit e kodrat e liçenit, organizoi edhe përurimin e veprës 4 të Mitat Frashit, e cila përmbledh përshtypjet e udhëtimit të tij në tërë hapësirën shqiptare, po dhe në Evropë, në gjithë qendrat
qendrat e Evropës, qytetet e Evropës që ai ka shkelur dhe që për të cilat ai i trajton edhe nga pikpamja historike, kulturore, artistike e kështu me radhë. Ndërsa vëllimi i parë përfshin publicistikën, vëllimi i dytë veprat e mëdha historike, vëllimi i tretë krijimtarinë e tij letrare si themeluesi i prozës shkurtër shqiptare, vëllimi i katërt thash merret me kujtimet e tij që janë të domosdoshme për të treguar të vërtetën historike të Shqipërisë, qysh nga rilindja deri në ditën kur ai ndroi jetë. Zoti Butka, si konsideroni sjelljen e shtrave të penës së madhe Mitat Frashërit dhe të tij vetë për krah vetë vëllezërve Frashëri që prehet në kodrat e liçenit? Është një akt shumë i madh, historik mund të them, kombëtar, sepse Mitat Frashi është figurë kombëtare, që jo vetëm vlerësoi veprën e tij, por ndërkohë shteti shqiptar që i solli eshtrat me propozim të institutit Lumon Skendo, që unë drejtoj, hapi apo çeli rrugën e vlerësimit të figurave që janë përpjekur për Shqipërinë, për kombin, si Mitat Frashi e tjerë, dhe që eshtrat ju kanë mbetur në dherat huaja dhe që presin të kthehen në Shqipëri. Kjo është një risi, një traditë e mirë që u çel me kthimin e eshtrave të Mitat Frashit nga shteti shqiptar. Dhe së fundmi, zoti Butka, vetëm një fjali, sa të vërteta janë në skenaret për vrasjen e tij nga KGB-ja? Ekziston skenari i parë i formuluar aty për aty mbas vdekjes së Mitat Frashit nga një mjek i zakonshëm, ndërsa ekspertiza mjekologjore ju bë në morgun ku ai ishte. Ekspertiza vazhdoi rreth një javë dhe është rezervuar nga institucionet e qeverisë amerikane. Ne jemi familja dhe instituti jonë do të kërkoj që të na i vënë në dispozicion të vërtetat të ekspertizës së vdekjes së Mitat Frashit, me qenë se mendohet që është vrarë nga sigurimi i shtetit shqiptar në bashkëpunim me KGB-n sovjetike nëpërmes lidhjeve që kishin me Kim Philbin për të zhdukur jo vetëm Mitat Frashin, por gjithë kryetarët e qeverive demokratike në mërgim që ishin larguar nga vendet ish komuniste. Mirë, falenderojmë zoti Butka Ardi. Ne ju përshëndesim sigurisht me një botim shumë të rëndësishëm që çdo bibliotek duhet ta ketë, me botimin numër 4 të veprave të zgjedhura të Mitat Frashërit. Njëkohësisht ju kujtojmë që për ky muaj përveç se Tetori Rozë është edhe Tetori i leximit, prandaj ftojmë të gjithë që të kenë një libër, të dorojnë një libër, të shpërndajnë një libër apo të lexojnë një libër. Ardi? Faleminderit zotit Butkat për intervistën dhe koleges Jetona Koçibelli. Giganti i fjetur i nobelistit të letërsisë Kazuo Ishiguro vjen në Shqip. Gazetari dhe përkthyesi Renato Kalemi ka mbërritur në përkthimin e tij të 6 dhe të parin të një nobelisti. Një emër i madh si Kazuo Ishiguro, Nobeli 2017-s, ka ardhur tashmë në Shqip me gigantin e fjetur. Kalemi ka përshtatur këtë histori kujtese dhe aresa, që sipas The Guardian lexohet kaq lehtë dhe përpihet me një frym. Gjithmonë kujtohen të mëdhenjt Camus ku diun me shumë të tjerë që duan ka një lloj vështirësie në përkthim. Dhe gjithmonë e kam menduar këtë, por përpara se ta merrja Kazuon isha goxha, sigurisht kisha dhënë ato dyshimet e mia dhe ato, por gjithsesi duke pasur 5 libra para këtij të përkthyer në eksperiencë, mendova se mund ta përballoja, kështu që besoj se mund t'ja kem dalë me sukses. Historia nis nga Kelsi dhe Beatrici, një çift të moshuar që nisen në kërkim të djalit të tyre, përmes tokash të mbuluara nga një mjegull e dendur që fshin kujtimet. Koha është ajo e mbretit Arthur, që nëpërmjet realizmit magjik të kësaj harese ka vendosur paqen në vendin e britonëve dhe saksonëve. E kam shikuar shumë, ka lënë një shihet përzier në kuptimin sepse trajton një temë që është temë e përditshme jona, ka të bëjë me kujtesën dhe harresën. Secili prej nesh ka gjëra të bukura që do t'i kujtoj, ka gjëra të këqija që do t'i harroj ose gjëra të rishtuara. Edhe libri flet për këto dyja. Por ç'ndodh kur nuk ka kujtime? Po sikur pato dëshiria jon të jetë e paracaktuar të vdes duke u shuar ngadalë, por përsëri njerëzit dhe gabimet e tyre janë në qendër të kësaj përalle, shkruan The Independent. Romani ja sugjeroi të gjithëve, është i rrëfyer në mënyrë goxha të thjeshtë, pavarësisht se gjërat që trajton duan pak mendim dhe në fund jam i sigurt që do t'i lërë një shije, ndoshta jo të përzier si unë, po ndoshta dhe shije të mirë lexues. Giganti i fjetur cilësuar si një nga librat që mbetet gjatë në mendje, nga ata libra që të detyron t'i rikthehesh gjithnjë më shpesh. Tërshkrimet e lashtat Pompeit që u dëmtuan nga shpërthimi i vulkanit të Vezuvit mira vjet më parë mund të lexohen sot në sajt teknologjisë me rreze X. Dorëshkrimet e lashta dhe të shkrumbuara nga lava e Vezuvit mund të lexohen sërish.
Kur Mali shpërtheu në vitin 79 pas Krishtit, ai shkatroi qytetet e Pompehit dhe Herculaneum. E bashkë me to edhe banorët e pronat e tyre të paçmuara që përfshinin një bibliotekë të shkëlqyer pergamenash, të cilat u karbonizuan nga nxehtësia. Shkencëtarët tani thonë se mund të ketë akoma shpresë që dokumentet e brishta të arrijnë të lexohen edhe një herë. Kjo fal një qasje inovative e cila përfshin rreze X me energji të lartë dhe sigurisht inteligjencën artificiale. Edhe pse ne I shohim shkrimet në çdo flet papirusi, hapja e saj do të ishte me rrezik. Janë të gjitha mjaft të dobta, thot profesori Brent Seals, I cili është dhe njeriu që drejton studimin. 2 rrotullat e para të pahapura që do t'i nënshtrohen këtij procesi janë pjesë e një koleksioni mahnitës prej rreth 1800 dorëshkrimesh të zbuluara në vitin 1752 gjatë gërmimeve në Herculaneum. Të mbledhura së bashku, ato përbëjnë bibliotekën e vetme të njohur të paprekur nga antikiteti, me shumicën e koleksionit që ruhet aktualisht në një muze në Napoli. Ekspertët janë përpjekur prej kohësh t'i hapin rrotullat me metoda të ndryshme, por disa janë shkatruar gjatë procesit, ndërsa tek disa të tjera ka ndodhur që pas ekspozimit të pjesës së brendshme ndaj ajrit, boja është zhdukur. Kaq për lajmet e mesditës, nderuar shikues. Mirupafshim bashkë.